Fermerët e fushës së Maliqit ka nisur vjeljen e patateve, ndërsa ky vit ka pasur një prodhim të mbar të kësaj kulture bujqësore. Luljeta Shaholli ka mbjell një sipërfaqe prej 30 hektarësh me patate. Ne kemi filluar prej 7 ditësh vjeljen e patates, dhe prodhimi si vjetëm është i mbar, megjithse kushtet e motit kanë qenë shumë të vështira, ka qenë një temperaturë shumë e lartë që ndikon shumë në prodhimtarinë e patates. Jemi munduar me vaditje të shpeshta, e kemi mbajtur dhe prodhimi është shumë i mirë. Kalon mbi 50 kuintal për dylym e kalon rendimentin. Veç patates, familja e saj kultivon edhe 4 hektar qep të varieteteve të ndryshme për prodhimin e të cilave. Gjithashtu është shumë e kënaqur. Kishim 4 hektar qep, dy lloje shumë të mira, ishte një lloj Takmark dhe një lloj i ri Meduza. Kjo Meduza ishte një varietet që vjet e kishim në eksperiment, se ne njëkohësisht bëjmë edhe eksperimente për disa lloje. Dhe cili varietet del më i mirë, mbjellim në fushë të gjerë për vitin tjetër. Meduza na doli shumë e mirë në eksperiment dhe si vit ka patur një rendiment të papar me 93 kuintal për dylym. Patatja është një kulturë e cila prodhohet masivisht në rang qarku, ku në vit ka një prodhim prej mbi 60.000 ton dhe zënjës sipërfaqe të mbjellash prej mbi 2.000 hektarësh.